Alta center në stroke, një adres ku kujdesi për shëndetin është në duart e profesionistëve. Arslan Sulejmani, një emër i njohur në fushën e fizioterapisë, i cili është drejtuesi i kësaj qendre, për ndryshe një nga specialistët më të njohur në Maqedoni, nëpërmjet Alta Center, sjell provojën e tij në stroke. Sulejmani dallohet për komunikimin që vendos me klientët e tij, duke u rikthyer dhe besimin atyre nëpërmjet trajtimit superprofesional që u ofron. Sulejmani, ne takuam në një seancë riabilitimi fizioterapeutik. I pacientin i cili është i përcjellur me diagnozën e neuropatisë dhe mund ta them lirisht që pesimizmi i cili ishte i përcjellur nga zotëriu ynon klient profesori Myti, mund ta themi se në momentin e sotshëm është i zhdukur. Pse jemi optimistë se jemi në rrugën reale të vërtet ku suksesi del në sipërfaqe dhe për më shumë dua klienti ta vërtetoje atë që thash në momentin. Ndërkohë, fjalë të mira për seancat fizioterapeutike ka dhe klienti. Unë jam Emri Gjendeli, pikëse pari Zoti me kohëtë, Zotni Ashtani, që ja, edhe më ndihmon, edhe më sugjeron e kështu më ratë, edhe pikëse pari, prej të gjitha si temi vlerave është sjellja e zotëni pastani, të më thonë me sjellja më e vullnet e kënë që të kështë. Qëfar se non fizioterapeuti Sulejmani me trajtimin e ti dhe deri ku shkojnë efektet rehabilituese? Dhe të thosha se ditën e parë kur e filluam punën e fizioterapist, e bëm planin e rehabilitimit, i cili përbante një metodë të veçantë, të cilën ne e quajmë në fushën e fizioterapisë metoda e facilitisë, do më thënë ringjallja e qelizave nervore për të kthyer metabolizmi, për të kthyer funksionin e qelizave të sistemit nervor, të cilët në mënyrën indirekte e aktivojnë sistemin muskular. Sot është dita e 12 e terapisë dhe mund të themi se lëvizjet janë shumë të përmirësuara, duke parë parasysh me çka përballoheshim ditët e para kur e filluam punën, dhe unë jam optimist dhe mendoj se suksesi do të vazhdojë ashtu si që ka filluar të vazhdojë, dhe në fund të jemi të dy palët të kënaqur, edhe unë si fizioterapeut, po veçanërisht zotëriu klient, i cili me të vërtetë shumë kohë mbrapa është marrë me këtë problem dhe në një mënyrë e bën hendikep, po unë dua prej atij të bëj diçka që ai të jetë i gëzuar personalisht në punën e tij profesionale, të mundet ti bëhet punët pas një pengesë dhe çdo gjë që është lidhur në aspektin familjar të jetë në një dispozicion dhe në një harmonion më të mirë. Sesa i përket metodës, unë metoda e zotëni është ta një dalot prej metodave tjera e kemi qartë se ka 2 vjetë që po mire me këtu. Me apje, me sende, me gjana, nuk ndihmon. Mirë po këtu, si qëta edhe, zëtë në është tani, kemi levizje, në më tënë një impuls, kemi në përmisim të situatës, kemi qartë. Dhe më tërmë me këto metodë.
Qëllimi im kryesor është që klienti në fund duke pasur parasysht lëvizjet të jenë më të lehta, më të sigurta, stabiliteti të jetë shumë më i sigurt, dhe çdo lëvizje që i përket duke i bërë brenda ditës, si nga aspekti i punës, si lëvizjet e çdo ditshme në shtëpi, të jenë më të sigurta, duke vazhduar punën dhe metodën ashtu si që e kemi filluar. Por, koha dhe tjetë ajo që dhe të arësujetoj të të që unë në momentin e thash. Po duke parë parasysh se qendra alta funksionon 8 vjetë brapa dhe me qka miremi mund të them në fund se kemi masajë relaksuese, masajën medicinale, ushtrime për rehabilitim, terapi ngrohje, elektrostimulim dhe tretmane anticelulite. Nëse doni trajtim nga profesionist, detyrimisht duhet të vizitoni Alta Center në Struk dhe të kontaktoni Arslan Sulejmanin, sepse kur bëhet fjalë për shëndetin, duhet të zgjidhni më të mirin. Qendra Alta, tashmë në Struk, problemet tuaja shëndetësore lidhur me skeletin dhe sistemin muskular, spondilitetin cervikal ose të qafës, sindrom cervikokranial, lumbago ischialgia, hernia diskale, diskopatia, malgia, distrofia, zvogëlimi pjesës muskulare të ekstremiteteve të poshtme, deformimi shtyllës kurrizore tek fëmijët në moshën shkollore, ulje të tonusit të masës muskulare pas traumave, rehabilitimi gjendjes pas frakturave, zotërimi konstraksioneve të muskujt e nyjeve, rehabilitim i pacientëve me insult cerebral, rehabilitim i pacientëve me sëmundje nervalgjike, sëmundje reumatizmale. Për më shumë informacione, kontaktoni në numërin telefonit 070-261-582. Dhe jo vetëm kaq, në qendrën Alta do të gjeni edhe shumë shërbime të tjera si masazh mjekësor, masazh relaksues, elektroterapi me pajisje më bashkohore, trajtime anticelulite, ushtrime fizioterapeutike e rehabilitimi, aplikime nxehtësie. Këshilla dhe konsultime lidhur me shëndetin tuaj do t'i merrni dhe nga fizioterapisti Aslan Sulejmani me eksperiencë pune mbi 20 vjeçare dhe Adriana Sulejmani. Qendra Alta ndodhet në rrugën Murteza Tatar, numër 16 në Struk, prapa picerisë Roma 1. Qendra Alta gjithmonë do të jetë zgjidhja për shëndetin tuaj. Numër telefoni 070-261-582.